është një kërkesë e hershme kjo çështje e heqjes aksizës për naftën për fermerët, por gjithashtu është dhe një premtim i hershëm i juaj. Mbaj mend që keni premtuar vite më parë dhe po e miratoni, po themi 6 muaj para zgjedhjeve. Çfarë kanë zgjedhur, më fal? Mos ndoshta është një vendim më shumë që ka zgjedhjet, ka qëllim politik? Që ti jesh i qartë, ti dhe të gjithë. Zgjedhjet unë dhe Partia Socialiste do të fitojmë pa pasur nevojë fare të marrim asnjë vendim dhe të bëjmë asgjë nga këto që disa thonë që po i bëjmë për zgjedhje. Ne nuk punojmë për zgjedhje. Ne punojmë për njerëzit dhe janë njerëzit pastaj që zgjedhin, duan të vazhdojnë me ne apo duan të shkojnë edhe të kërkojnë 6 të mira në 4 pika. Ne po bëjmë gjën e duhur në kohën e duhur, sepse tani kemi mundësit për këtë dhe për të tjera. Dhe unë, kur kam bërë premtimet e mia, kam folur për një vizion dhe për një program dhe për një rrugë të përbashkët. Dhe gjykimet mbi çfarë kam thënë e çfarë kam bërë, do t'i bëni të gjithë, kur misioni im të jetë i kryer dhe është larkë si që një i kryer. Kaq, mos mi lidhi më me zgjedhjet, se unë nuk e di ku jetojnë disa që më shikojnë mua në teren ose më shikojnë mua në kantiere apo në shi atje dhe thonë, a, dole tani, se tani vinë zgjedhje. Unë rrugëve kam, që kur kam marë detyrën drejtoj Partinë Socialiste, dhe si kryeministër, nuk është një merit, thjesht kam bërë detyrën si pas meje, kam bërë më shumë kilometra në teritorin e Republikës Shqipërisë se të gjithë kryeministrat së bashku qysh kur është krijuar shteti shqiptar në vitin 1912. Dhe këtë mund ta provoj me fakte. Kështu që çfarë zgjedhësh? Zgjedhjet janë një proces i popullit ku populli do vendosë. Puna jonë është e përditshme, puna ime është dhe e përnatshme, edhe s'kam unë fare lidhje me zgjedhjet në këto. Tani janë krijuar kushtet për të bërë, tani i bëjmë.